Përshëndetje dëgjues të Radio Rash, ja ku takuam së bashku dhe këtë të hën, unë jam Çekuela Hasa dhe ky është podcasti Më Kujto. Është momenti që të prezantoj të ftuarin e kësaj të hëne. Ai është poet, publicist, pedagog, një figurë e njohur dhe dashur në rrjetet sociale, në ekranet shqiptare, Albi Lushi, përshëndetje. Përshëndetje. Nga të gjitha këtë to emërtime që ti ke, jo se unë ti vendosa, cili është i preferuar i Albit? Ajo që na bën të lindim dhe të vdesim në farë forme, poet. Poet. Se nuk është, është diçka që s'na e marrin dot. Nuk është post. Nuk është diçka që na vën dhe na heqin kur duan, është diçka që ne e kemi si kur flemë dhe kur zjohemi, kështu që është një lloj dhurate që e mbajmë me dinjitet. Këtu jemi të rrethuar nga fjala më kujto, më kujto. Për çfarë dëshiron Albi të kujtohet? A ka një poezi të ngjashme? Kam shumë poezi me fjalën më kujto. Pa tjetër që po të mishë thonë do t'i kisha rënditur disa, por që më kujto është realisht gjë e bukur, sepse, por ka i të keqe që bëhet shu si me dhunë, më kujto. Në formë në urdërore. Është urdërore, pra. Po, e vërtet. Do ishte mirë të më kujtoje. Do ishte mlera. Do ishte, do merrte më shumë në kuptim si podcast. Po, nuk e di pse instinktivisht lidhet me dashurinë. Me një person shumë të rëndësishëm një jetën tonë. Për dashurinë dhe jo vetëm, ne kujtojmë, i kemi dëshirën që të kujtojmë gjërat që na kanë bërë të ndjehemi mirë, edhe përgjithsisht harrojmë gjërat që nuk duam t'i kujtojmë, edhe që na kanë bërë të ndjehemi keq në një farë forme ose në një periudhë caktuar të jetës tonë, por të kujtosh gjërat e bukura, të kujtosh momentet e bukura, të kujtosh personat e dashur, të kujtosh ndolli ngjarje të caktuar në jetë që ty të kanë bërë ti jesh ky që je, unë besoj që është urimi më i mirë që ja bën vetes njeriu. Pra, edhe këtu pastaj unë mund ta urdhëroj vetëm, kujtosh gjërat që ti do. Se më erdhi diçka, po le ta kalojmë. Le të kujtoj një moment shumë të rëndësishëm për Albin. Si lindi kjo dashuria për poezinë, për letërsinë në tërsi, për krijimtarinë, si e kujton? Unë e kujtoj si diçka që vjen një moment, edhe ti në disa gjëra që duhet zgjedhësh, zgjedh pikërisht gjën që ti ke dëshirë. Edhe anglisht thonë që bëj një gjë që ke pasion dhe kupton se fund jetës ke punuar si ditë. Edhe në këtë po them qasje, poezinë e zgjodha ndërmjet të tjerave si diçka që realisht e kisha të brendshme. Dhe me thënë unë kur lexoja një poezi, një pjesë, një prozë, filloja dhe bëhesha pjesë asaj. Flasim në rinin e hershme, në pjesën kur ishim akoma më nxënës shkollë dhe e kujtoj si, dhe me thënë, i përpia në atë ko. Gjithë poezit edhe unë di pa fund poezi për mëndë që mjafto që ti lexoja një ose dy herë edhe filloja dhe i memorizoja dhe i bëja pjesë timen. Edhe më kujtohet se ne kemi pas paktën në shkollë që ishte që filloj që mësuesit të kuptohet që ne e ndishim atë mësimin ose domethënë poezin kur edhe fillohet për shkakun fillohet ti mbaroje fillohet ti tjetri ndërkohë që unë rria kështu edhe mjafton që ta lidh dikush edhe unë e vazhdoja po aty sepse e marrë më në përmend domethënë është çështje e brendshme. A ke shprehur ti dashurinë tënde nëpërmjet poezisë? Po flas gjithmonë në moshën e adoleshencës ose ndoshta pak më herët. Patjetër në librin tim të parë, që është Gjysma ime nga Eli Peng, është një, po themon, një buqet poezish të kësaj moshe, pjesa e adoleshencës edhe pak më vonë,
edhe pa tjetër aty ka zhgënjimet, dëshurit e para, lidhjet e para, putjet e para. Dhe më thënë, është ajo gjë e fillimit, edhe unë i kam përmendur dhe i kam shkruar në gjdo hap. Ashtu si që i kam djerë, ma atë pasionin e asaj moshe, se ajo është ajo faza kur ne fillojmë në nëfrytërojnë ato gjërat brënda, edhe e kam shfrytzuar në këtë formë për të paktën, për të bërë atë krijimtarinë time. Dua të qëndrojmë sërish pak te e shkuara para se të dalim të aktualiteti, se kemi shumë për të folur. Si e kujton dashurinë e parë? Dhe sa e rëndësishme është ajo për të gjitha eksperiencat që do të vinë më pas, për raportet që ne krijojmë më pas në çift, gjithmonë sipas Albi Lushit. Kjo do të ishte pyetja e dytë, në fakt, sepse pyetja e parë duhet të ishte a ke dashuruar në herë apo jo. Por në një moshë shumë të pafajshme, gjithmonë ne mendojmë se është dashuri, edhe ai shikimi që mund të bëjmë. E kam patur shansin që ta përjetoj, edhe më vjen mirë për këtë, edhe ngushëlloj gjitha që se kam provuar në kuptimin e mirë të fjalës, por jo, e kujtoj, edhe është ato përjetimet asaj moshe më kanë bërë që të zbërthem në farë forme, edhe emocionalisht, po edhe artistikisht, sepse duhet të godas diçka e madhe, duhet të ngacmoj, ose duhet edhe të krisi diçka e madhe, që ti të kuptosh realisht se sa dhe ku je. Edhe ajo ndjenjë, asaj kohë dhe asaj moshë më ka bërë që jo vetëm të bëj poezi të bukura, por edhe të merrem dhe të vlerësoj shumë një marrëdhënie, po them dashurore, apo edhe ndërmjet njerëzve, të respektoj më tepër, të ndreqim shumë gabime, të cilat sot kur i mendoj them, s'duhet i kisha bërë. Edhe këtë e kam në gjithë kalvarin. Se Albi, dashuria e parë në përgjithësi është si traumatike për çdo person. Do të thonë, ndonjëherë është e pamundur që të dëgjosh dy njerëz të cilët janë dashuruar, janë dashuria e parë njëri tjetrit dhe kanë vazhduar. Unë nuk jam, si të thuash, jo fans, po në kuptimin asaj që nuk e besoj këtë pjesën që diçka e madhe që lindë në rini mbyllët e tjilë. Unë besoj që janë stadet tjetës që njëri ju duhet i përjetoj. Është mirë kur i përjetoj në rini, sepse në i moshë më të vëndshme të kthehen në deficienca. Edhe fillon të bësh 25, 10, 60 vjeç ato gjëra që ti ke lënë mangot kur ishe 15, 20, 25, edhe 30, që që unë besoj që gjdo periud, gjdo ko, ka ngjarjet e veta, ka mundësit e veta, që ne lindim dhe jetojmë për t'i përjetuar. Pra, jetojmë për t'i përjetuar, edhe duhet t'i përjetojmë, me të mirë dhe të qijet e veta. Edhe unë besoj që kjo në bënë pastaj që t'a vlerësojmë më te për t'i shka, dhe duhet t'a njohësh t'i shka që t'a vlerësojsh. Ndryshe nuk mundesh, nuk universi nuk t'a jep mundësin që ti të gabosh 10 herë për t'i shka. Pra, ti e bënë, mëson, rikuperohesh dhe vazhdonë. Kjo është ligjë dhe kështu duhet funksionojë. Në të kundërt, nuk e meriton që të bësh atë jetë që duhet bësh. E ke menduar ndo njëherë që zgjedhja që ke bërë, ndoshta mund të penalizoj edhe në të ardhurat e tua monetare, jam shumë kuriozë të di. Në shalidhe, në qarë person. Po, sepse poet duket si një profesion i vjetër, një profesion i cili ju përket njerëzve. Nuk e shoh si profesion. E shoh si pasion? A prej ti që të fitosh nga botimet e tua, nga kryvoj statusit? Unë pres që poezijet në zjerë i vetën. Unë nuk mendoj, dhe më thamë. A ja vlen atëherë gjithë këmund
Unë them që nuk është gjithë ky mund, është ajo që thamë, është një pasion i cili në kohën që ne bëjmë me dëshirë dhe me shumë qef, na jep një satisfaksion shpirtëror, ajsa mund të edhe të na ndihmoj për të bërë edhe gjëra tjera më mirë. Pra, unë kam mbaruar fakultetin ekonomik, jam ekonomist si profesion, edhe poezia në shumë të në rasteve më ndihmon që ta bëjmë më mirë këtë punë. Dhe më thonë, sepse është ajo mbushja shpirtërore, kur ti ndihesh i mbushur në një farë forme, nuk e shef më si lek në kuptimin e mirë fillt, e shef si diçka që ty të shërben për të ndjerë mirë. Dhe në këtë kohë që jetojmë, në këtë botë katrahur, po them globale, unë mendoj që mbushja shpirtërore është një dhuratë që ja bëjmë vetes. Se katrahur globale? Është katrahur globale, sepse ne jetojmë në një shoqëri të cilët njerëzit nuk duen. Jemi bërë anti-njerëzor. I shohim gjërat me drithshkurtësi të jashtëzakonshme vetëm në kuptimin e interesit. Ka humbur ajo ndjesia e prekjes edhe të menduar gjërat mirë. Ne nuk ftojmë për kafe nëse nuk kemi një interes. Një interes, është vërtet. Ne nuk takojmë njerëzit, bëjmë sikur si shohim në rastet kur nuk na lidh gjë me të dhe në kushte të tjera, pastaj i kapim qafë si me pas vlla ose motor. Kjo është problemi. Hipokrizi totale. Dhe pikërisht pra, dhe mungesa e dashurisë i bën botës një lloj, po them, i jep një energji negative dhe njerëzit i bën shumë më të egër me njëri tjetërin, sepse ka mungesë, dhe kudo që ku ka mungesë, atëherë ka dhe deficienca, ka dhe gjëra që lihen mbrapa, ka dhe gjëra që nuk plotësohen, dhe në farë forme mungesën e dashurisë dhe e mbushësh me hipokrizi, me urrejtje, me një lloj negativiteti që jo vetëm që të bën dëm, por i shërben gjithmonë të keqes. Je edhe pedagog. Si shikon të rinjt sot në auditore, po dhe jashtë auditoreve? Çfarë ka një gjë që ty shqetëson? Sepse të mira tashmë ndoshta i marrin të mirë qëna. Që para se me qenë student harrojnë që të jenë njerëz. Duhet kuptojmë që universiteti të jep një profesion. Ta jep edhe s'ta jep në fund ditës, sepse varet edhe nga ajo mundësia jote, por kur presupozohet që kur ke ardhur në universiteti, ti ka kaluar një lloj, po them, një kalvar sakrifica, sepse studimi edhe mësimet janë sakrifica të jashtëzakonshme për njerëzit. Unë besoj që kushdo, edhe ne që i kemi kaluar, më mirë të luanim futboll ose në sport, se sa të shkollim dhe të lexonim në bënë ndëtyra. Në autotëra. Por është një loj sakrifice që duhet, është një keqe e domosdoshme, po që në një farë formë pas të këthejet një mirë e domosdoshme për pjesën në jetët që do jetosh. Pra ne mendojmë për të ardhmen, sepse është pjesa e jetës ku do jetojmë. Kjo është arsye edhe pse ne studiojmë, punojmë, mësojmë, japim kontribute. Kjo është ajo gjë që ne bëjmë dëshirë. Por ne shohim një tendencë të rinjve, por jo vetëm, edhe të prindërve nëpërmjet fëmijëve të tyre, për të qenë sa më shumë të angazhuar në rrjetet sociale, për të shtuar sa më shumë klikime, ndjekës, për të përfituar nga kjo lloj bote virtuale. Si e shet ti këtë fenomen, veçanërisht përdorimin e fëmijëve nga prindrit e tyre në TikTok, Instagram? E pastaj kjo është gjë flasim kur nuk është zgjedhje e fëmijës vet, është problem, pastaj edhe unë besoj që këtu duhet ndërhyjë patjetër ligji. Ligji duhet të është një jo ndëshkues, po një rregullator i madh i jetës shoqërore, sepse ne mund duam të bëjmë shumë gjëra. Por ose Konfuci thotë për shembull, njerëzit thotë lindin keq, por ligji bën ato të mirë. Edhe kjo është një kuptim i jashtëzakonshëm, sepse duhet mësohemi me një disiplinë që të respektojmë veten, të respektojmë tjerët, që kjo botë pak të ecin në shinat që duhet. Edhe rrjetet sociale, siç kanë gjërat pozitive, ashtu kanë edhe gjërat e vetë negative, sepse
unë kujtoj kur ha Facebooku ishte kjo pjesa që ti të lidhesh me njerëz që ke kohë pa takuar dhe ishte gjë shumë e mirë. Pastaj filloi të bëhet një faqe për të krijuar lidhje dashurie martesore. Edhe kjo është mirë. E mirë është edhe kjo, pastaj vërtet. Po fillon me hap adresa false, me shkrujtje, me ndaj njerëz nga njëri tjetri. Ku gjen gjithë këtë vrerë për të komentuar? Është e brendshme. Si ka mundësi? Është në gjithë botën apo ndodh vetëm në vendin tonë? Shoqëritë e varfra shpirtërisht janë më të prirur drejt këtij mllëfi. Unë besoj që dikush që jeton mirë, ushqehet mirë, punon mirë, edhe ka një dashuri brenda rrethit ku jeton, familjes, shoqërisë, besoj që e ka shumë herë më të vështirë që të bëj këtë lloj gestesh. Edhe unë besoj që këto i bën mungesa, njerëzit vuajnë nga mungesa. Pra ka një mungesë të jashtëzakonshme dashurie dhe që arrin të ta përcjellin nëpërmjet negativitetit, shfryn mllëf, nuk mund të shohin dot njëri mirë sepse kanë tendencë që të gjejnë vetëm gjërat negative dhe ta sulmojnë. Në çdo situatë shohin më të keqen dhe kjo është perceptimi pra. Dhe këtë e bëjmë vetëm shoqëritë e varfër. Shoqëritë e cilët në korrelacion global po them, duhet të ndryshojnë qasjen, mentalitetin. Duhet pak të flasim edhe për Shqipërinë. Shqipëria ka kaluar sfida të jashtëzakonshme në pushtimesh, pushtetesh, po them mentalitetesh, edhe kalimi nga një fazë në një tjetër kërkon realisht një punë të jashtëzakonshme, por nuk është media sociale kjo që e ndryshon, është ajo që ne folëm, pra është studimi, është të rritesh mirë në familje, të jetosh një jetë me respektin reciprok për njëri tjetërin. Kjo e bën një shoqëri të mirë. Kjo e bën një po themun edhe antarë ndërmjet vetes më të si thuash më shpirtëror për të mos bërë gjëra që nuk duam, sepse vetëm një koment i keq për shkakun, ne na ka ndodhur se ne jemi persona publik, edhe pavarësisht se s'është e vërtetë ajo që mund të thonë për ty ose dikon të prish ditën. E mendoj se të gjithë gënjejnë ata që thonë nuk ndikon. Ndikon ose s'ndikon? Ndikon absolutisht. Të prish ditën, ty të rimendja aty. E kupton çfarë do shkruaj, domethënë edhe ti në një farë formë bësh pjesë aty mllëfi, edhe pavarësisht se... Nëse nuk keni diçka të mirë për të thënë, më mirë mos komentoni fare, mos shpërndani negativitet të paktën në rrjetet sociale. Po kjo ndodh kjo ndodh... Pastaj kjo është personale, Albi. Kjo është edhe një jetën e përditshme. Mendoj se njerëzit të cilët janë edhe një jetën reale me miqt, me kolegët të tillë, aty gjen një hapësirë pa filtra, nëpërmjet një adrese fake, nxjerrin gjithë mllëfin. Në forma të tjera e bëjnë nëpërmjet thashë themeve. Pikërisht. Në forma të tjera e bëjnë nëpërmjet hipokrizisë, shpifjeve. Pastaj në kushte pastaj e bëjnë nëpërmjet adresave false. Po kjo është, unë them që në këtë rast më shumë e pëson personi vetë që e bën, sepse edhe ai që i bën këto gjëra nuk fiton gjë. Kështu që ai është më i dëmtuar, pastaj pjesa që ai sulmon ose ajo sulmon, s'ka rëndësi. Kështu që, domethënë, pra ne them, hiqni dorë, largohuni ndaj mllëfit, ndaj kësaj mungese të jashtëzakonshme të dashurisë, sepse unë e thashë në fillim, edhe largohuni vulgaritetin, banalitetin, sharjet, ofendimet, sepse ditë kujtosh pastaj që nuk i bën derë të tjerë, i bën derë vetës. Sa e vështirë është, ose a ka kosto sot të mos bësh kompromise, për të qënë akoma më i pasur, për të fituar akoma më shumë të ardhura, sepse duke si kur sot është aqe thjesht të fitosh para, por aqe vështirë sepse gjithmonë qëndronë në mes një kompromis. Shikojmë figura të cilat në përmjet skandaleve, fitojnë shifra maramëndëse. Edhe këtu pikërisht qëndronë kompromisi, Albi. Të bësh
Njeriu dhe të mos bësh kompromis jo, për hir të paras. Lind është një qenie e cila nuk mund të jetojë dot e vetme. Në kuptimin e mirëfillt fjalës dhe jeta në sinonimin e saj është kompromis. Problemi është deri ku arrin ti kompromisin. Të bësh atë marrveshjen tënde. Pra, flasim më shqip, marrveshje. Pra që ti të merresh vesh për diçka që ti e do. Edhe kompromisi duhet konsiderohet si diçka që duhet i vlej dy palëve edhe dëmi që bën të tjetë i papërfillshëm. Në rast se nuk ndodh për mirë, ëh, bëhet fjalë. Po, po. Edhe kjo është ajo pastaj që e ndan pjesën e marrëveshjes dhe të kompromisit. Ne duhet bëjmë kompromise jo duke denigruar figurën, jo duke bërë veten halabak, po them në thojza, për karshi një opinioni. Jo çdo gjë është leku. Leku ka njerëz që janë aq të varfër saqë vetëm gjë që kanë janë lekët apo jo, janë parat. Edhe unë do doja të isha kundër dhe jam anti kësaj rrymë. Për mua është shumë e rëndësishme që edhe kompromiset, edhe marrëveshjet të bëhen që ti në një farë forme të jetosh mirë, po të jetosh me dinjitet. Ne nga që jemi në këtë katrahur, po them mendimesh edhe ngjarjesh, ne kemi filluar të harrojmë fjalë. Harrojmë fjalë, harrojmë fjalën dinjitet, harrojmë fjalën ndërgjegje, harrojmë fjalën drejtësi. Sepse çdo gjë e marrim në e masim me kutin ton, me metrin ton, vëmë ato dhe themi, nëse kjo na intereson është e mirë, nëse kjo s'na intereson është e keqe. Por në fund ditës ne mbajemi për ne ose përgjigjemi, po them, në jastiku vet ose nën kresa, siç thohet në fjalë ndryshe, është një tribunë gjykate. Aty japim llogari, aty bëjmë hesape, aty japim vendime, aty kuptojmë. Ose më ta themi dhoma e rrëfimit. Dhoma e rrëfimit. Po, në i farë formë, po. Edhe prandaj, që ditë gjitha sekretet tona. Albin, gatë kemi në me orgjin? Me orgjin, unë jam... Për dëgjuesit pakt, ose unë edhe... Për dëgjuesit edhe për shikuesit edhe për... Për flirtuesit. Unë jam nga Dibra me origjinë, dhe më thëmë babi është i lindur në Bulqiz. Unë vetë mamin e kam Kavajse, edhe vetë jam lindur dhe i rritur atje, në Kavaj. Në Kavaj. Afër Tiranës. Po, po. Shumë afër. Qarku është qarku i Tiranës. Po, po, shumë afër Tiranës. Po, dua që ndrojmë pak të jeta në Tiranë. Si e ke parë zhvillimin e kryeqytetit në raport me qytetet e tjera? Duket sikur qytetet e vogla ose qytetet e tjera të Shqipërisë kanë mbetur aty në vend. Jo, ke gabim. E kam gabim. E ke gabim. Kanë shkuar mbrapa. Sa po, isha kështu tani. Kanë shkuar mbrapa sepse ka mungesë njerëzish. Ka mungesë njerëz, jemi në një periudhë që ose në një kohë që nuk duhet flasim për rritje, për zhvillim në kushtet kur njerëzit ikin. Janë braktisur qytetet e vogla. Kur njerëzit ikin, po, ikin. Edhe është gjë shumë e madhe të ikësh, të lësh një vend, të lësh një histori, të lësh varret e prindërve në kushtet kur si ke gjallë pak, sepse është më keq kur i ke gjallë pastaj që i lën aty vetëm. Edhe ikin njerëzit. Edhe ky është problemi ditës edhe i të ardhmes. Nuk shifën gjërat sot për sot. Ato ikin edhe nuk kthehen, nuk shkon siç ishte për shembull në vitet 90 që shkonin, bënin lek, edhe vinin dhe investonin në Shqipëri, tash i ikin. Edhe problemi është po ikin edhe njerëzit që janë edhe mirë ekonomikisht. Po nga jeta në Tiranë, Albi, ty personalisht, nga përditshmëria jote, çfarë pëlqen nga kryeqyteti?
Dhe cila është gjëja që ndoshta ta bën pak stresuese jetën, tani pres që të më thotë trafiku. Jo, trafiku në e farë forme nuk më bën stresuese jetën, sepse më ndohem shumë që të lëviz në këmbë. E ke gjetë një zgjidhje, jo se nuk, nuk është problem. Po, gjithmonë ka zgjidhje, pra ne thashë gjëra duhen parë me pozitivitet. Unë jam dakord që edhe Tirana i ka kaluar mbi 1 milion dhe patjetër një ky qytet nuk është projektuar për kaq shumë njerëz. Edhe patjetër do ket ka të tilla probleme, ka një hetero popullat nga shumë vise të Shqipërisë janë bërë një dhe kjo është një tjetër problem. Edhe çdo komunitet nga vendet që kanë ardhur kanë krijuar atë habitatin e vet, ndërkohë kanë sjell pak qytetet e veta në këtë Tiranën e madhe dhe të zhurmshme edhe të vështirë për të jetuar. Tirana është ndër qytetet. Unë dua të di, sepse ja këtu ata themon, sepse fillojnë që nga mëngjesi, domethënë me kafet e mëngjesit, që janë 2 fish, 3 fish më të larta se në qytetet e tjera, pastaj me parkimin, pastaj me jetën përgjithsisht është shumë e shtrenjtë edhe në rrogat normale që janë paktën është shumë e vështirë. Në këto minuta të fundit, Albi, unë dua të pyes pak për aktualitetin. Cila është revolta e një pedagogu, e një poeti, e një djali të ri, cili ka vendosur të qëndrojë në Shqipëri kur dëgjon në lajme drejtorë që arrestohen ose thiren në spak për korrupsion, të ardhura publike që vijnë publikisht, cila është revolta jote? E ke menduar ndonjëherë që duhet të dalësh të protestosh apo je një i ri që ke një ansi politike, nuk të kam pyetur ndonjëherë për këtë dhe nuk e di. Jo, unë jam marrë me politikë edhe sepse kam idenë e Aristotelit që e shoh si një mënyrë për të bërë gjërat që dalin për te vetes. Pra, ne individualisht mund bëjmë gjërat mirë për vetën dhe për familjen. Për nëse merresh me politikë, je një gradë më të lartë që të bësh gjërat që ti don për komunitetin ose për vendin. Pavarësisht kësaj, unë besoj që revolta një intelektual ose një njeri i mirë arsimuar, por edhe një poet aq më tepër, duhet të jetë gjithmonë revoltuar, i shqetësuar. I shqetësuar sepse kjo lidhet me jetën përgjithsisht. Ato që ndodhin, ato që shohim çdo ditë nëpër media janë të ulta. Edhe këto nuk është se ato i bëjnë dëm vendit pjesës paktën ku ato punojnë. I bëjnë mua si taksa paguës, se unë e shoh vetë, domethënë një drejtor që vjedh më vjedh mua, një nëpunës që vjedh më vjedh mua, një kryetar, një deputet, një ministër, një kryeminist që vjedh më vjedh mua në radhë parë, familjen time, shoqërinë time, pastaj vendin. Dhe kjo është revolta që duhet ta ketë kushdo që është i përgjeshëm për paktën për misionin që ka lindur, se ne nuk jetojmë për të ngrënë, ne hajmë për të jetuar apo jo. Dhe ky është ndryshimi ndërmjet dy gjërave dhe në një Tiranë të zhurmshme, në një Shqipëri e cila ka miliona probleme, unë mendoj që duhet të jemi gjithmonë të qetësuar për të qetësuar disa gjëra. Unë të falenderoj shumë, më vjen keq që nuk patëm akoma më shumë kohë, por gjithsesi një pyetje të fundit do ta bëj dhe dua një përgjigje me një fjali. Do ta bëj pak më të përgjithshme. Do ta thoja për shkakun pse u ndava nga e dyta, nga e dashura. Po ha Malbi, pse u ndava? Drejtoj si qen. Çfarë do të thotë kjo? Sot qeni i tret mama, baba, atyre që i mbajnë. Më tretoj si qenë se më kërkoj t'isha besnik. Po ja, me këtë pyetje i kisha bërmon të ambyllja. Tradhtia është shkak apo pasoj? Tradhtia është një shkak për pasoj.
Tani ju të gjithë mund të mendoni, të analizoni me këtë mbyllje kaq misterioze që bë me Albi Lushin. Ishte kënaqësi Albi që të ndanim këtë minutazh bisede së bashku, duke uruar gjithë një javë të mbarë me mua Çenkuela Hasën. Do të gjohemi sërish të hënën tjetër në orën 20:00 në Radio Rash.